Olsi Biriku nuk po ka fare fat në dashuri. Këngëtari i njohur nga Shqipëria duket se ka dhënë fund romancës edhe me gazetarin Dena Dallura. Dysha në fjalë nuk ndishen më as në rrjetet sociale dhe shkas mund të jetë Egli Tako, shkruan Index Online. Duket se gazetarja nuk ka mundur të durojë faktin që Olsi përflitet aq shumë për lidhjen me artisten Egli Tako. Nga ana tjetër kjo e fundit larg Medias Roz, por shijon romancën me gjestin. Motra e këngëtares së njohur, Ences, Windia Gjej, po edhe hapa të mëdha në karrierën e saj si opinioniste dhe moderatore. Windy shprehu interesimin e saj për të mësuar më shumë rreth përvojës së ata që kanë qenë në këtë reality show të njohur dhe se si përjetuan ata momentet e famës dhe virtualitetit. Gjatë bisedës, Windy tha: "Unë në fakt kisha një pyetje për ju që keni qenë pjesë e Big Brother, si ndihesh kur del dhe përjeton atë famë?" Kjo pyetje jo vetëm që nxiti reagime, por gjithashtu tregoi edhe se si ajo po mundohej të kuptonte thelbin e asaj përvoje, jo thjesht si një moderatore, por si dikush që mund të jetë pjesë e saj në të afërme. Me interesin gjet një arritje të publikut për reality show-n dhe dobësinë e tyre në shoqërinë shqiptare, vendimi i Windy Haxhiajt mund të shndërrohet në një moment kyç për karrierën e saj dhe një burim inspirimi për shumë të rinj që ëndërrojnë të bëhen pjesë e botës së argëtimit.